Kriza energetike dhe rritja e çmimit të energjisë elektrike ka prekur edhe Kosovën. Ministria Ekonomisë Artane Rizvanolli, në mbledhjen e Komisionit për Ekonomi, ka deklaruar se është rritur kërkesa e furnizimit me energji elektrike, derisa kjo ka bërë që të rritet edhe çmimi i importit të energjisë. Ajo ka thënë se 12 milion euro ishin para parë që të shpenzohen gjatë tërvitit për importin e energjisë elektrike, përderisa këto mjete janë shpenzuar vesh në nëntor dhe janë planifikuar për dhjetor. E kemi një termocentral 40 vjeçor edhe një termocentral 60 vjeçor. Është mrekulli në fakt që ne arrim të prodhojmë kaq sa prodhojmë me një punë dhe me një përkushtim të madh të atyre punëtorve në KEK që punojnë në prodhim, të cilët i falenderoj shumë për punën e tyre, sidomos gjatë kësaj kohe krize. Gjithashtu e dim që kërkesa për energji gjatë dimrit e te i kalon dukshëm mundësit e prodhime, që do të thotë që varemi nga importi. Rizvanolli ndër të tjera ka për të ditur se një pjesë e termocentralit Kosova B është jashtë përdorimit për 36 orë. Sot është dashur që një blok i Kosovës B detyrimisht të ndalohet për 36 orë për disa riparime të cilat duhet të bëhen në këtë kohë. Kështu që 30-të e ardhshme, 36 orë prej tash parafërsisht, pritet që situata të jetë edhe më e rënduar. Antari i Komisionit nga AK-ja, Pal Lekaj, ka pyetur ministrën Rizvanolli në lidhje me rritjen e çmimit të energjisë elektrike, e kjo e fundit tha se nuk mund të garantoj një gjë të tillë. A do të garantoni që nuk do të ketë ngritje çmimit të energjisë elektrike? Ne do të paguajmë dikun 27.7 milion euro dhe në fund vitit për humbjet apo mos pagesën e faktura në veri të Kosovës. ZRI-ja i ka hapur në përputhje me kornizën ligjore, është detyrim i saj që të hapë shqyrtimin e jashtëzakonshëm në raste të tilla kur ka kërkesa dhe kërkesat janë të bazuara. Ne si qeveri do të bëjmë maksimumin që të mos ketë rritje të çmimeve, sidomos rritje të çmimeve për familjet e varfëra. Komisioni ka vazhduar mbledhjen pa praninë e medjave, kur ministrja Rizvanolli është pyetur për pagesën dhe faturimin e rrymës në veri të vendit. Ndërkaq Rizvanolli ka folur edhe për rritjen e pagës për punëtorët e sektorit publik, për të cilët ka thënë se nuk është e nevojshme.